Përshëndetje, mirë se vini video tjetër me Ec Albionin. Kjo video është FBG, që është ku nxit emrin, që i vjen Facebook Group. Anyway, pëndini, këtë javë, ha, s'kom ide çka keni qitë, kështu që do na mia nis me këshyrë, me shoh postimin e parë qëtu me një herë, kur t'i thuin Albionit jetrash, vazhdojmë. Po, e se pos na dip, po dhe me... Mun është me thonë që qashtu. Ok. Kur e mërë vesh Albioni, që si janë ba 3000 like në video për mi prej flot. Oj ljum, ljum, oj ljum i une. Oj ljum, ljum. Jep. Jep, devini ka sa nëzeq të ma. Definitivisht. Ja be, une, a dini pse ku më thonë qashtu, se e disha që zbohën, kur? Harroje, s'bohën, për shtetë, dishas. Edhe e ku më thonë shtirë të remi. Nuk është, nuk është qash në gjashmëri e madhe, a? Oh, shit, man. Shit. Okej. A të shuim që kanë, qa? O një mëzike, o një mjetë. Me Ec Albionin oni no. Dhe unë jam Shukria, so jam qupe i gjumi. Ajde, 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 ajde. Me Ec Albionin oni no. Dhe unë jam Shukria, so jam qupe i gjumi. Ja, që provo, ajde, ajde. Unë jam Albioni. Perfekt. Unë jam Albioni. Ja, so kam bëtë qenë. Unë jëmë Albi. Yeah, bitch. Okej, vazhdojnë në tjetër. Dubuk. Që kjo ka me metë mi më të në herë, të bo? So kam pëlqen. Edhe pse e bërë në like. No, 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 no. A qa? Okej, unë e thëmë koronavirus, shu që jo. Nuk e asë, nuk e rekognojzi qatë postim. Ha, Albioni kur t'i bën 5 metë kësuva. Oh, fuck off! Ej! A ti pëse bëkeshi, se fort për ju shkoj ka mësit muzikë. Fort për ju shkoj ka mësit muzikë në këtë cilën, alright. Funny one. O të marrë gjumi, halas ku më ngërë po, Albioni në të momente. Po që ashtu o konë, valla, mirë që e pas ke dit, ti që e më konë live, kërë mi e këse në YouTube, diti Albi. Albioni kur ta marrë vesh, që u këthë glitch YouTube. Po ma kesh më vish vëtekje. Ja, s'ka me kënë qështë, jo, s'ka shantë. Nëse vjen glitch YouTube sa pet, unë veç e lo YouTube-ën edhe fuck it, atërin, s'ka qa me këma të punë. Ajt vjen sa pëshon një dele për afërsisht, sa jeton, o, cilin zoha gabim, se, e prisha, sa jeton një dele për afërsisht, deli në drekë. Në drekë? Të me thonë dhe në darkë, su më pritët mu, në drejtë du të me hongër delin, a? What the fuck, man? Sick, sick people. Kër nërvozohet mami me mu dhe ma bënd s'ka buk për sëtë. O, ne. Alright? Ju që po menonit që i kom 12 vjetë, a? Unë i kom 23 vjetë, s'kom nevoj me vetë mami më bërbë. Në fakt, e ves, po mu edhe vetë me marë pa mami, në vëdeni, kështu që, like, what the hell, man? What the hell? Okej, Illuminati confirm. Keshnja, whatever. Na, si jam Illuminati, man. Nuk jam Illuminati. Kër kërkush s'ta bën like komentin. Ja po jam like komentin. Alright, good one! Ja, ha, ha, ha! Oh, që ka dhim qa jo, man.
Nëse dhënë heke për deshta që ta shohin të gjithë këtë kongë. Na virus, ju më shëllem të shpia, po punojnë veç marketet e infirmeria, po shtohet vedia, po do tjerë nuk pedin, po kanë qep me dalin, shpesun po rrin, këkur s'po i vet, asho hin, kushtetut, zhalunima, nasi ke mirë, si ke smut, po do njëzin tu, tu, to, notën të nëjqut, me kalu këtu, dec. Hej, kjo këto apë më qitë si freestyle për koronavirus? Shkoni në Instagram, po mani follow të Itzalvioni. E kom njëjtë si YouTube-en, edhe këqërni që të freestyle, shumë, mund ka pëlqy që akum bo, edhe se kini i den sa shpejt e kum shkryt. Mi u kalzu nuk më besoni, shtu që s'po thëmë sa. Albioni ku qohet pe gjumi. What the hell, man? What the hell? Qka me nëmë krushe Albioni për momentin? Do jetë me ndërmi kurvaj, se s'kon mundësit mos më këthej SMS-in. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Jo, prit, fakt, që kjo ke ma zi se sa qaja tjetra. Oh, ose ati qka? A di shka? Oh! Mos ju me të hotre, okej? Okay? Albioni live ishet një kë views. Kur e shet qatin 800 veta, bom. E world që ashtu të është, man. Fucking hell. Bom mod, Albion. A ka nëj mod sot, Albion? Du me bo një video, të ju kesh juve, që shumë thuni për me ju bom mod. Hajtë se esheni, ka me komfort. Albionin gjumë, like nëse të pëlqej. Ajt, fam, ajt, qia ke fort. Jo më restutna, po veç da është ta me këqyra ma shpejt nga jo në qeni. Unë restutna vi qeni dhe kështu që, ajt. Albion, kur do me bohat freestyle se na kalbi të rajt? Nëse e mes jo vendim, shi jo, bro. A më pa qëta më mëna, bro. Jo, avën tjetër. Jo, avën tjetër, kismet, vjen freestyle. Peticion, a muni me nëllë komentet e këqia se këto janë veç minësa? Kusho ka bon komentet këqia, është në shtafoj i moderatorve, i vlau tem, edhe i vlau tem tjetër, edhe i djallion gjithës tem që nuk janojnë menëm, po e kom një mua bet me ta. Po mos bëni komentet këshia, mundonë mos me bë komentet këshia se ju hekim pe i grupit. E atëherë, që nëse dëni me najt halon grup, mos komentoni senet këshia. Albioni të dezinfektu cigaren mas e ti të ndigojnë lojmet. Në katu që a ishë për thema e brejtet? Oh, man. Kur të kesh Albioni edhe Arizoni? Ma shumë si Arizoni, sa si unë do t'ja që Arizoni që të vete, o man. Kur t'i vdojnë para tjerëve, edhe t'i kushi. O, ka do të shkisa. Albioni është maj mirë, Albioni është maj mirë, pasha zotë është shumë o djali mirë. A, unë vetë me vetë, jo, të e prijem djali mirë. Kur jetu po vetë edhe t'folin këjshit, edhe t'ja që ndorën vetë që t'i hajë. Edhe t'folin këjshit edhe t'ja që ndeshtohen që t'i hajë. What the fuck, man? Okej. Boom! Qëta që apo ishin në foto, jënë kontribust matë mdhaj në grupë. Qëta që jesin mas shumë t'i vid postime. Edhe deshta mi falenderu mas pari, krejt! Kur shokon kontribus i malu në këtë grup, edhe faleminderi që e këshurët këtë video, mas haroni me bo like, edhe subscribe kanoni më nëjë like videon, edhe shihemi me videon tjetër kismet, ju du krejtve, këtë jo bukon fantazit, që kam për, që të më që e punë, dhe kënë baba,
Faleminderit, love you all of everyone. Love you all of everyone. Fuck off, man! Jo bish nuk t'folja, s'kefi nën stabaje. Mos më fuj se unë harraje, nesët ndraje. Pe gabime kur nuk pësaje, gjithë gabaje, gjithë pësaj. E kaloja mos se arraj, zipse i mendaj. Qa të mendime shumë i provokaj.